Në vijim të goditjeve të një pasnjëshme ndaj armbajtjes pa leje, fal inteligjencës policore të siguruar nga shërbimet e policisë, se një shtetas posedonte disa armë zjari, është organizuar dhe finalizuar operacioni policor i koduar Sukthi. Në kuadër të operacionit shërbimet e stacionit të policisë në Manz, në bashkëpunim me shërbimet e posaçme Shqiponia, ushtruan kontroll të befasishëm në banesën e shtetasit me inicialet QH, banues në Sukth. Gjatë kontrollit, shërbimet e policisë qetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale dy armë zjarri pistoleta, një pushkë sportive, një thik dhe municion luftarak. Në përfundim të hetimeve të para u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet QH, 38 vjeç, banues në Sukth. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.